Gjykata e Lezhës ka lënë në Burg pa afat dy personat e arrestuar për plagosjen e drejtorit të OSHEE-s në Lezhë, Edmir Perndreca, Sebastian Malotaj dhe Leonard Pepa, të dy 27 vjeçar, akuzohen për plagosje të rënd me dashje dhe goditje për shkak të detyrës. Dyta akuzuarit nuk e kanë pranuar autorsinë e ngjarjes, por referuar provave të paraqitura nga prokurori Sabri Kastrati, gjyqtari Ilir Përdeta, e cilësoi të ligjshme arrestimin e tyre dhe vendosi masen e sigurisë Burg pa afat. Pas vendimit, Edmir Perndreca foli për media duke thënë se nuk i njihte të rinjt dhe pretendon se goditja erdhi për shkak të detyrës. Megjithatë, thekson se kjo ngjarje nuk do të ndikojë në punën e tij. Goditja është, domethënë, për shkak të detyrës, absolutisht që po, sepse s'kam pas probleme të tjera. Të s'ka të bëjmë asgjë tjetër përveç se për shkak të detyrës. Dhe duke pretenduar gjithmonë që me treguesit me arritën në nivelet maksimale, normal që prishin interesa, edhe ndodhte edhe kjo. Qoftë televizje, punojësi, domethënë që prishin interesa edhe për ato, edhe kjo pjesë e kësajt është. Por jemi rikthyer në punë pa u tërheqë nga asnjë, për asnjë moment, për të zbatuar ligjin dhe për të bërë detyrën. Falenderoj strukturat që arritën të qojnë në dinitetin e drejtuesve, domethënë ose personelit që punon në administratë shtetërore, që arritën t'ja rikthejnë atë besimin tek drejtësia. Identifikimi i autorëve të dyshuar të ngjarjes u bë fal metodave speciale të hetimit përmes përgjimeve ambientale dhe fokusimit të automjetit që kanë përdorur ditën e ngjarjes. Drejtori i njësisë operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Lezhë, Edmir Perndreca, u dhunua mbrëmjen e 30 nëntorit në rrugën Lezhë-Shënkoll. 43 vjeçari po lëvizte me makinën në OSHEE-s, teksa u godit nga pas, qëllimisht nga një automjet tjetër pasi ishte ndjekur. Pas goditjes, dy shoferët si dhe dy pasagjerët e automjetit tjetër janë konfliktuar, të cilët e kanë dhunuar fizikisht drejtorin në OSHEE-s duke i shkaktuar fraktura në kokë, krah dhe këmbë. Ai u morë nga autoambulanca dhe u dërgua për ndihmë mjekësore në spitalin rajonal të Lezhës e më pas drejt spitalit të traumës në Tiranë. Ngjarja ndodhi pas kontrolleve të shtuara për vjedhje dhe mos pagim të energjisë elektrike, ku ndoshkuan disa abonentë përfshirë dhe biznese.